Në këtë natë të shenjtë, në vigjiljet e Krishtlindjes, du me i uru me gjithë zemër të gjithë besimtarët gëzuar e për shumë vjetë. Qoftë kjo natë e besimit e Krishtlindjes, një shpresë për të gjithë familjet tona, po kalojmë ditë vështira. Në këtë natë du me i uru të gjithë ata që kalojnë këtë periudhë të vështirë, që ta kenë sa më të lehtë, për të gjithë ata që kanë humbur të afërmit e vetë, të gjajnë forcën e besimin për me kalu dhimjen që kanë, jeta do të vazhdoj e pikrish Krishtlindja jep këtë mesaj. Të gjithë ata që nuk jetojnë në Shqipëri, emigrantët, të afërmit tanë që jetojnë jashtë Shqipëris, I përshëndesim nga Shkodra me urimin më të mirë gëzuar për shumë vjetë Krishtlindjen. Përshëndes me zemër familjet që janë në nevoj, të varfrit, ata që ndoshta kanë vështirë të kalojnë dhe të përballojnë jetën. Me shpresën e me besimin në Zot gëzuar e për shumë vjetë. Të gjithë popullin e Shkodrës, kudo ata ku ndollen. Të gjithë shqiptarët gëzuar e për shumë vjetë.